Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Bashaj, ka shprehur ngushëllimet familjes Haziraj, e cila humbi vajzën në një aksident në Gjermani, ku kishte shkuar bashkë me të fejuarin e saj në kërkim të një jete më të mirë. Por, nga Kuksi, Basha ka theksuar se tragedia e kësaj familje ishte dëshmije tragedisë kombëtare, e cila nga varfëria dhe mungesa e shpresës ka detyruar mira njerëz të largohen nga vendi. Ngushëllimet sa do të sinqerta nuk mund të zbusin dhimbjen që ndjen kjo familje, të afërmit, miqtë e Elës. Por për nga shkaqet që e kanë shkaktuar këtë tragjedi, ajo në fakt është shumë më e madhe. Është një tragjedi kombëtare. Është drama e mira shqiptarëve, nga Kuksi dhe gjithë Shqipëria, të cilët largohen pasi kanë marrë borxh dhe kanë shitur çfarëdo pasurie që u kanë mbetur, sepse janë të pa punë, janë të pa shpresë. Shkaqet e kësaj tragjedie kombëtare kanë dhe shkaktar, po shkaktarët rrinë të heshtur, rrinë indiferent, është të tmerrshme. Kur shikon dhe dëgjon qëndrimin që shkaktarët mbajnë në kësaj tragjedie me përmasa kombëtare dhe tashmë me një dimension ndërkombëtar, si që vërtetojnë shqetësimet e kancelarive perëndimore dhe të mbarë opinionit ndërkombëtar shprehur përmes medjave ndërkombëtare. Indiferenca dhe qëndrimi i shkaktarëve është simptom, është tregues i përgjegjësisë tyre. Përgjegjësi që vjen rreth parë nga mos ndjeshmëria ndaj halleve të njerëzve, problemeve të tyre, papunësisë, varfrisë, pamundësisë. E kjo pa ndjeshmëri prodhon në Kukës dhe në gjithë Shqipërinë masa represive, kërbaç, taksat larta, që shkaktojnë edhe më shumë papunësi, edhe më shumë varfri. Ndaj kjo tragjedi kombëtare kërkon një përgjigje kombëtare. Një përgjigje kombëtare që vjen rreth parë duke identifikuar rrugët e daljes nga kriza që detyron shqiptarët të largohen masivisht si asnjëherë më parë nga vendi tyre. Dhe së dyti, mjetet për të realizuar këtë plan shpëtimi. Mjetet që janë gjithmonë në dorë të njerëzve, sepse në demokraci nuk ka mas që nuk zhvlerësohet nga forca e bashkuar e njerëzve. Nuk ka ligj që t'i qëndroj forcës bashkuar të njerëzve.